Fragmente nga jeta e tabinjve. Ahnef bin Kaisi. Ahnef bin Kaisi ishte njëri i aq autoritativ dhe i dashur sa që autoritetin e tij nuk mund të arriste as emërimin në pozitën e guvernatorit e as ta zvogloj ndërimi për asaj pozite. Ziad bin Ebihi. Damasku. Qyteti i mbushur plot pemë, është shporta të thurura prej drujve dhe luleve, era të cilve shpërndajnë në të gjitha anët me busqeshe e priste freskine lajmtarve të partë të pramverës. Saraj së nduësi të besim drejtve, muawija bin e busufjanit, përgatitej për pritje në misafirve dhe vizitorve. Po sa lajmëroheshin misafiret e parë, mautra e ti, umul Hakim, bia e busufjanit, se si pas të shpejton të në vendin e saj pas perdes, për të dëgjuar hadithet e pegamberit Allahut A.S., të cilat thueshin në tubimet e organizuara nga vëllaj i saj, halifja muawija. Këtu përveç të tjerave, kishtë rastin të kënaqet duke dëgjuar të regimet të ndryshme, recitimet të poetve më të mirë, shaka dhe fjalë të urta. Thënë shkurt, ishte grua prej familje fisnike, më ndjehole dhe me kënë vështrim të gjërë për jetën. E dinte se vëlla i saj, misafiret i pranonte si pas autoritetit e dhe pozitës që kishtë në masë dhe në rath të parë, ishin shok të pegamberit Allahot a.s. Pastaj më të vjetrit për i tabinve e pastaj dietarë pastaj njerëzit me prejardhje fisnike dhe kështu me radh. Mirpo Umul Hakimi kishte vëreitur se vëllai i saj një herë kishte pranuar një njeri ndaj të cilit deri diku ishte sjell ftohtë dhe pa interesim, sepse me veshët e saj kishte dëgjuar duke i thënë: "O Nef, pashallahu sa herë që më kujtohet si fini dhe ti nanëne, alibi, në anën e Ali bin butalibit, diçka më therr në zemër dhe mendoj se nuk do të mbahem." Njeriu ju përgjigj: O mua vi, mba i mund mirë se qëfar do të them. Pasha Allahun, zemrë që atë e rëtë kanë urejtur edhe sot rajin i gjokset tona. Shpatat me cilat kemi luftuar kundrejt teje, edhe sot janë në duar tona. Nëse bën një pëllëm drejt luftës, ne do të bëjmë një hap, e nëse e cënë drejt saj, ne do të vrapojmë. Pasha Allahun, nuk të kemi ardhur për të mikluar e asë për të nënështruar, e asë për frikës nga shpërsia jote, për të kemi ardhur me qëllim të mirë për të përmisuar atë që mund të përmisohet, dhe sa është e mundur të i bashkojmë muslimanët dhe krasë qëllimeve të përbashta, t'i i të bojmë zemret e tyre. Këtë ja thënë fëtyr, ma di u këthyve, doli dhe shkoj për nga kisha ardhur. Kur dhe gjoj këto fjalë, umul hakimi nuk mund të përmbahet, e të mos shikoj se kush ishte kjo njeri trim që pati gudzim në borin e halifes, të a ja edhë gurin për nga kish dhe të kthehi dy fish. Kur e shikoj, pa një njëri të thukët. Shtat hol, pa flok, me dhënë të paradhitura a mirë, një kër të hedhur, sy të theluar në kokë dhe këm të shtrembura. Ju dukë si kur as një e me pore nuk i kish pëtuar pa parë. Pas i doli kjy, u këthu nga vëlla i saj dhe pëti. O, së e si besim drejtve. Kush ishte kjo njeri që pati gudzimin t'i kanoset halifes në shtëpin e ti? E mua ju pëshërëti u thëllë dhe i tha. t'i kanoset halifes në shtëpin e Ky është ai njeriu që kur hidhërohet, me të hidhërohen edhe 100.000 bashkëdetarë ti të tij prej fisit Beni Tamim. Ai është Anef Bin Kaisi, kryeplaku i fisit Benu Temim, njëri prej luftëtarëve më trima pre të trima për të gjithë arabëve. Pra, e jeni së bashku që nga fillimi të dëgjojmë tregimin e jetës së Anef Bin Kaisit. Tre vjetë para hijretit, ka bin muawi i sa diut, e lindi një fëmi, djalë, të cilit ja vuri emrin Dak. Edhe pse njerëzit më vonë do ta thërrisin me emrin Ahnef, për shkak të këmbëve të shtrembura. Kështu edhe me këtë emër mbeti i njohur tek njerëzit. Babai i Ahnefit nuk ishte as i pari fisi të asnjëri i panjohur, por i takonte shtresës së mesme në fisin e tij. Djali i tij Ahnefi, lindi në tendën beduine, në perëndim të yamamës në krajinën e Nejdit. Qysh në fëmijë para se të ecë të mbeti jetim, sepse babai i u në njërin për betejave ndërfisnore. Drita e Islamit e ndriçoi kur ishte djalosh pa mjekër. Disa vite para se të vdes pejgamberi Allahu te alayhis salam, dërgoi në fisin e Anefit njërin prej shokëve të tij me detyrë që këtë fis ta therrasin në Islam. Mirpo krye pleqtë fisit vetëm shikonin njëri tjetrin, por asë njëri nuk ishte guzim të flasi pari ditë shka. Duk e par kështua, binkaj si kërceu në këmbë dhe para di gjithë dhe tha. O njërës, pse po dyshoni dhe me njërën këmbe esë një, një hapë para kurse me tjetërë mbrapa? Pasha Allahun, kjo i dërguar ju para lemron vetëm për atë që është me mira për ju, po ju thërret të sileni dhe tjetoni mirë, të mos lakoni prej kësaj rrugë dhe as kujtë mos i bëni pa drejtësi. Pasha Allahun, tërë atë që dëgjuam prej ti, është një e mirë që nuk mund të jetë më e mirë. Prandaj përgjigju një thjerje së ti, që ju thëret në rrug të drejtë, sepse do t'i meritoni të mire të kësaj bota dhe t'a i retit. Kështu shumë shpet, e i dhe bashka dhe e ti do të pranojnë islamin, edhe pse për pranimin e islamit të këti thisi, a ishte ndoshta më i meritueshmi, por përshka këtë moshës e ti nuk u futë në përbërit e delegacionit që të vizitoj moshës e ti nuk u futë në përbërit e delegacionit që të vizitoj pegamberin Allahut a.s kështu që e humbi rastin të numërohet në radhët e asabëve, Mirë po përveç kësaj, nuk kish kaluar kënajësia e pegamberit Allahot a.s. me veprën e ti që kish bërë dua Allahut për ta. Për këta ne fi rëfenë. Kur bëbëje të dhe posilë është arreth shtëpisë e lashtë në kohën e haqjit, gjësundimi të omer bin hatabit më takoj një njëri që e njëja edhe më parë. Më mori përdore dhe më tha, A dëshiron të të regoj di shka që me siguri do të gëzoj? Unë i thash të dua. Njeriu më pjeti. A të kujtojt kur pegamberi Allah o selam më pati dërguar në fisin tënë për t'ju thirur në islam? A të kujtojt kur erda dhe bashkat dhe të tu i sugjeroja që të pranonin islamin e ti the atë që the? Po më kujtojt, ju përgjigja dhja i tha. Unë më ndeju këtheva të këpegamberi Allah o të selam, i tregova për atë që the ti, e a i. E luti Allah në subane wa te ala për ty O oh Allah, falja anefit më katet e ti Më vona anefi kish zakon thoshte Në zje nuk do të mbështetën në ditën e gjukimi Dhe vetëm se në lutin e pegamberit Allah të alejselam që bëri për mua Kur doli musajle me kadhabi Pas dhe kisët pegamberit Allah të alejselam dhe me renat e ti Filu të mashtruj njerëzit për të cilve Disa edhe u larguan nga islami Anev bin Kajsi me gjagjajnë e ti mu të shemisin, shkoj të vizitoj dhe të dëgjoj se qfar pëthot. Anev i në atëko ishte në lullën e rinisë ti, e kur dollën për i muselemes, mu të shemisi e pyeti. O Anev, qfar me ti për këtë njeri? Mendoj se është një gënjë shtari cili gënjë njerëzit mbi zotin, u përgjigja i. Me shaka gjagjaj i ti e pyeti. A nuk e frikë që mund të këthejmë dhe ti të, të se nuk i beson? <laughs> e tha. Atëherë unë do ta shtyt betohesh para ti. Hë, a je gatshëm të tosh para ti sa dhe ti si unë nuk e mohove, ëh. Eh? <laughs> që të dy filluan të qeshnin edhe u kthyen në shtëpi edhe më të fortë në Islam. Ndoshta do të befasohesh edhe do të habitesh prej nga i nxori anëfik këto përfundime edhe pse ishte aq i ri. Ndoshta do të befasohesh edhe do të habitesh prej nga i nxori anëfik këto përfundime edhe pse ishte aq i ri. Pikërisht në ato gjëra që kishin një rëndësi të madhe, Mirë po me sigurin nuk do të habitesh nëse e merë vesh se, se ky djall. Ishte një djallosh i këthjelet në të cile në vlonë të sinceriteti, dëshurie ndaj së vërtetës dhe këthjelet të si e lindur natyrore, si e herë në ndonjë fëmi tjetër. E që shërët, shëqëroj me të rriturit e fisit të ti, merë të piesë në mbledjet e tyre ku këshiloheshën edhe bisedonin edhe kështu u pasurua me urtësin e tyre. Duke të reguar për këtë, e njëherë patë thënë, Regullisht në lideshim të kajz bin Asim Minkariu dhe prej ti mësonim vjërtytet e mire dhe butësin, si që të bohemi të djetarët për të mësuar diçka prej përvojës edhe diturisë atyre. Diku shë pëjti, a mund në të regoj së paku një shembul nga butësia dhe urtësia e ti? E ky filloj të, të regoj. Njerë pa të shkuar të kaj dhe pa të takuar ullur në oborin e shtëpis duke u folur njerëzve të tubuar me shpat në dorë. U dhash selama dhe të dëgjoj se po ju fletë, Nuk kaloj shumë ko, kur u dëgjua një zhurmë, shigua me dhe pam se si solë një djallë me duar të lidhura, kurse tjetërin pas ti e mbanin të vdekur. Ja, kjo është djallë i vëllaj tëndë, i cili të kam bytur atë dhe atë djallë. Pasha Allahun, kur e dëgjoj nuk lëvizi pre vëndit, e asë që ndërpreu të folurit, por kur mbaroj, u këthuj nga djallë i vëllaj të ti dhe i tha, o djallë i vëllaj tim, ke vrarë djalin e gjëgjaj të ndë. Me dorën të ndë e ke prerë lidjet farefisnore, dhe i goditur me shigjetën të cilën vete ke hedhur. Mandaj djali tjetër të ti i tha, ngrihu, zidja duar djali gjëgjaj të ndë, dhe se bashku me të varos një vlajnë të ndë. E kur të mbarosh, meri një qinë dheve si dëmë për djalin e mbytur, dhe i pja në nësë ti. Anev Binkajsi, Patifat që shumë gjë aty mësoi prej asabëve të njohur siç ishin Omer bin Hattab Faruqu radiyallahu anhu. Kishte fat të marri pjesë në shoqërinë me cilin ndenjur, të cilin ai kishte ndenjur, ti dëgjoj këshillat, të cilat i drejtonte dhe të mësoi prej gjykimeve që ai gjikonte. Ishte prej nxënësve më të mirë që kishte kryer shkollën islame të Omerit dhe merrte çdo fjalë prej mësuesit të tij. Kthielltësia dhe gjenialiteti cili të rrallë lindën në këtë botë i pyetur si dhe në çfarë mënyre arrite që të përfitosh shkolla aq të lartë me dhe krenaria ju përgjigj. Fal fjalëve që kam dëgjuar prej gojës së Merbin Hatabit. Kush e tepron në Mahi, njerëzit do ta konsiderojnë si njëri jo serioz. Kush e tepron në një gjë, njerëzit do ta njohin me atë gjë. Kush flet shumë rrëshqet shumë. Kush rrëshqet shumë nuk ka turp, e kush nuk ka turp, nuk ka fytyrë, e kush nuk ka fytyrë, nuk ka asjet në zemër. Kështu edhe pse Anev Bin nuk ishte më i njohur se bashkëdhëtarët e tij nga prej ardhje, as nga babai, as nga nëna, fisi i tij arriti të imponohej si kryeplak, mendimi i të cilit do të respektohej dhe fjala do t'i dëgjohej. Shumë njerëz e kanë pyetur ku qëndron sekreti i suksesit të tij. Tregohet se dikush e kishte pyetur: "O Ebubar, çfarë sjell si njeriu deri në pozitën më të lartë në popullin e ti a ju përgjigj. Kush arrin t'i përmbledh në vetvete katër gjëra, padyshim se meriton të jetë i jeti pari popullit të ti. Kur e pyetën se cilet janë ato katër gjëra, u përgjigj. Feja, e cila e ruan, prejardhja, e cila e mbron, mendja, e cila udhëzon dhe turpi që e pengon. Për kësë të rasaj që u përmend, Hanefi ishte njëri prej njerëzve më bëmires edhe më bujarë që ka lindur prej arabëve. Ishte aqë ba mirës dhe bujarës, sa që për këto vetit e ti, trasmetohen të regjime dhe fjallë të urta brez pras brezi. Kështu të regohet se njëherë, Amr bin e themi, e kishe silmuar ashpër për para njërzve, kurse Arne bin Kasin nuk ishtë këtyr as një fjallë. Kure pasë nuk pëj përgjigje dhe nuk pëj kushton vëmëndje sharjeve të ti, njëri jo e vurë i gishti në gojë dhe filloj të thith duke thënë. Mirë për mua, Pasha Allahun, vetë të mvoglësia ime ndaj madhësisë së ti, ka mundur të ndalët mos më përgjishet. Në një rast tjetër, kur anefi po mundohet, në një rast tjetër, kur anefi po mendon të për veten, nuk e kaluar në përbasër, e takoj një njëri që filloj të shaj dhe të fyje me fjal të rënda, por anefi nuk e kushtë rëndësi, dhe vazhdoj rrugën e ti. Mirë Njër po njëri u vazhdojnë të të shkoj edhe nga pas dhe të shajë, E kur ju afrua vendit ku kishte njere za nefi u këthy nga kjo njeri dhe i tha. Djali vlaj tim, nëse të kam betur ditë shka, pa më thënë ma thua e një që të dëgjojnë të gjithë. Sepse nëse të dëgjojnë ata, do të fitosh atë që po kërkon. Me gjithë atë, ato që u përmendën, a ishte fisht edhe njeri shumë i dhe voqëm dhe modest, njeri dhe në pas namazit edhe agjerimit, kur bin të te rinatës, ndiste qeri unë e ti e vinte para vetës dhe falë të namaz, atë shumë të lojë aty sa që rënkon të sindo një sëmur rënd, dhe për frikës a laut e dënimi të ti që anë të si kur të kishë humbur fëmijën e vetë më të dashur, sa erë që i kujtojshin më katët, apo me ndonë të përlëshimet që kish bërë, e afron të gjishtin të qërgju dhe thoshte. Ha, të dhe mboa nefë. Atër er pse bërë atë dhe atë dhe atë atë Mirë për ty, o Anef. Nëse tani ti nuk mund të durosh dëmbjën e flakës e shëriut, si me ndonë nesër të durosh zjarin e gjenemit dhe ti durosh mundimet e ti. O Zotë, nëse më më shiron dhe më falj, ajo është prej mjërësis të ndë, e nëse më dënon, unë këte e kam merituar. Leti jetë Allah i kënajshur me Anef bin Kajsin, edhe i kënajshur me ta. Me të vërtet ishte një zbukurim i kohës së tij, dhe njëri që rrallë herë lind. Anev bin Kaisi, nëzënsi i Omer Farukut. Pa është Allahun, ki djelush në vetë vetë e ditë shka fisnike. A i meriton të jeti pari i basrës, Omer bin El Hatabi. Jemi në filim të studimi të halifes Omer Farukut. Allahu jë ndryqoj fëtyrën e ti. Për e neshe luftotarët më të rima, shokë të Anef Bin Kajsit, të gjithë trima pastrimi, trimi, prefisit benit të mim. Me nëzitimi i pënkuajve të tyre të shpejt, i morën shpatat e mpreta dhe prevend banimeve të tyre, në Asan dhe Nejt, unisën drejt basrës. Me zi presin du bashkan gjitha në ushtrisë mbledhur muslimane në Irak, në komandën e Utbe Bin Gazvanit dhe duke kërkuar shpërblimin në luftë në rrugë të laud, do të sulmojnë persianët Njëri prej më të rinjve në mesin e tyre ishte edhe Anev Bin Kajsi. Një dit, u thebi Bin Gazvani, mori një letër prej sunduesit të besim drejt vë Omer Bin Hatabit, në cilën i kërkoj ati të zjedhi dhe të dërgoj dhjetë ushtar nga më të mire të kalitur në luft, për të këshiluar dhe për të studuar pozitën e ushtrisë të ti. U të beja me një herë ju përgjigjur drita alifes dhe i dërgoj në Medine dhjetë luftotaret më të mirë që kishte ndërmjet tyre ishte edhe Anne e Pinkajsi. Por sa arritën në Medinë, shkuan drejt e te sunduesi besim drejtëve, i cili e uroi mirëseardhjen dhe i priti ngrohtësisht. Pastaj filloi të pyese çfarë mendojnë ata. Çdo të ishte më e nevojshme të bëhet për përmirësimin e pozitës së ushtrisë dhe nevojave të njerëzve. Për këtë të, të gjithë u pajtuan edhe San. Sa i përket masës së thjeshtë, ti e di më së miri, sepse ti i udhëheq ata dhe u a di nevojat e tyre kurse sa i përket luftëtarve, se cili prej nesh do t'jap me ndimin e vetë. Mandej se cili prej tyre, një nga një filluan të flasin edhe t'jo ofrojnë me për atës se qfar duhet të bëhet. I fundit të ngritë të flasja në fbin kajsi, sepse ndërmi të tyre ishte më i riu. Në fillim e falenderoj Allahun dhe pasta i tha, o së ndu e si besim drejtve. Ushtarët që janë dërguar në Egjipt, kanë gjetur me bëllo ku gjelë bërimin, të mirat edhe pasurit në vendet ku dikur kanë jetuar dhe sunduar faraonët e gjiptian. Edhe ata që janë vendosur në sham, po ashtu kanë gjetur me bëllëk pasuri dhe jetes të letë, në përkop frydhënse ku kanë jetuar dhe vetë për Bizantin. Ata që janë vendosur në Persi janë gjendur në përbërigjet të ujtë pishëm edhe në përkopshtet, të cilët po ashtu deri dje kanë shëtitur mbretërinë e Persis. Për dalim nga gjitha këto, fisivin është vendosur në Basër, në rëthinën e të cilit ka më tokë jo pjellore dhe ujtë një ilmët. Kështu që ata vetë tokën asë nuk mund të thaj në asë të mbjellin diçka. Në njëra anë, ka në ujnë e një ilmët, kurse nga në tjetër shkretë të një pjellore. Osë ndu e si besim drejtve. Ndimoj që ta zgjithin këtë probleme dhe të jetesën e tyre. Urderoj më këmë si ta në bastër që të hapi një kanal për cjelu i të ambël për të vaditur token dhe për të dhëndë pinu i kafshët e tyre. Kështu do të përmisosh më së miri gjendjen e tyre dhe do t'i ndihmosh fëmijët e tyre dhe do t'i ulish çmimet. E gjitha kjo do të paguhet sepse djemtë e tyre të shëndosh do t'i dërgojnë në ushtrinë tënde në rrugt të Allahut. Omeri me kujdes në manitjen e dëgjonte e kur mbaroi u kthye dhe i pyeti të tjerët. Po ju, pse nuk propozua diçka si ky? Pasha Allahun, diçka të ktill, mund ta mendoj vetëm ai që është i lindur ti et i pari mande çdo njeri një nga një u shpërndau dhurata. Duke pranuar dhuratën, Anefi tha: O sundues i besim drejtëve, pashallahu nuk kemi kaluar gjithë të rrugë në përshkretë të tjerë, e as që kemi udhëtuar kaq ditë dhe net me devetona për këtë shpërblime. Mua personalisht nuk më duhet as gjë tjetër, po siç të thash më parë, të ndihmosh popullin tim. Nëse ma bën këtë, prej teje do të më mjaftonte. Kur dëgjoi Omeri, ky djalosh i pëlqeu edhe më tepër e tha: "Ky djalosh është më i ndershëm prej banorëve të Bastrës." Kur mbaroi takimi dhe anëtarët e delegacionit të deshën të nisën për të devet e tyre dhe atje të bujn, Omeri hodhi shikimin të torbat e tyre dhe pas e prej njerës duke krahu i një petku. U afrua, e preku me dorën e ti dhe tha. E gujtë është kjo, e imi osë ndu e si besim drejtve, u përgjigja nefi duke e ditur se e kishte paguar shumë shtrejnë të omeri e pyeti, sa e ke paguar? A nefi u përgjish, te dërhem. Ky ishte rasti vetëm që gënjë u në jetën e vetë, sepse atë e kishtë paguar 12 dërhem. Omeri e shikoj me butësi dhe i tha, pse nuk e ke blerë nga ato prej një dërhemi, kurse të pritësën t'ja japërshë në një muslimani që ka nevoj. Andeshtoj, Për pasurisë suaj harxhoni vetëm aq sa me të keni nevojë. Kurse tjetrën, lëreni dhe investoni aty ku do të keni më shumë dobi. A nefi për turpit uli kokën, pa thënë azje. Së nduësi besim drejtve i lejoj të gjithë antarët e delegacionit të kthejë në basër, dhe të ma nefi në mbajti me vete një vit të tërë. Kto o meri e bëri sepse të djaloshin nga fisi i benu të mim, vërejti i mundjen për etësi, Shkaktësinat e shprehur, djersinë e shikuarit të jetës, thallsinat e menduarit edhe talentin e lindur. Prandaj vendosi ta mbaj pranë vetes për ta baraqitur me shokët më të njohur të pejgamberit Allahut alayhis salam, për të pranuar për tyre mënyrën e të menduarit dhe për të kuptuarit të thes dhe të përcjellë nga afër edukimin e mëteshëm të tij. Pas kësaj dëshironte që nga afër të mbikëqyrë dhe të vërtetoj besnikërinë e tij, para se ti besojt në një pozicion me rëndësi. E bënd e këtës, sepse u meri të rjetën e ti i friksoj për njerëzve që ishin nga natyrë të talentuar dhe të këthjelët, sidomos për atyre që e zotëronin mirë mjë e të foljurit, sepse të tjilët janë të udhëzuar si duhet. E në gjëndje tër botën të regulojnë, edhe në të të silin rende dhe drejtësi, edhe nëse janë të prishur, askush për njerëzve si ata nuk mund të mbjellit shregullime dhe grindje më të madhe. Pas i kaloj një vit në nënkujdes dhe kontrol, Omeri e thiri Anefin në një biset të veçan dhe i tha. O Anef, tërkohën të kam për cilë dhe të kam kontroluar dhe kam part e këti vetëm në dërshmëri. atë që kam mundur të vërrejt e këti është e mirë dhe në dërshme. Shpresoj se edhe atë që e fshen në vetë gjithashtu është e mirë dhe në dërshme. Mandej e drejtoj në luft me persianët dhe pas ti, më këmpsit e ti e bu musa e shariu t'i dërgoj një letër, ku mes tjera shi shkruante. Letë gjendet pranteja Anefi, për vendime që janë me rëndësi të madhe, me të dhe lirisht prano këshilat e ti. Kështu, Anefi juri prap në nflamurin e ushtrisë muslimane dhe oktivizuan në aradat, të cilët sulmonin në të gjithanë të gjere gjatë në tërë persin. A tjetë rëgoj tri mërin të madhe, nuk ju desh shumë ko që yli i trimërisë dhe famës ati të ti të ndryqoj me tër shkëllqimin e vetë. A i dhe të mimasit e ti në luft kundër armikut, të reguan tër fuqinë dhe dhan gjitha të që mund të jepej. Nuk undalen deri sa pushtuan qytetin e Tustar, margaritari më i shtrend në kurorën në mbretit Persis dhe deri sa më këmë si ti, Hormuzani era rob në duar të tyre. Hormuzani ishte njëri prej komandantëve më të egër, më dinak, më kokfort dhe më dhelparaku i komandantëve të Persian. I gatshëm në gjdo qast të shfridzoj kurthet e luftës. Fitorit e një pas njëshmet muslimanve në fush betej, disa here kishin detyruar të nënshkruaj marveshje për pache dhe për mosulmimin. Mirë po sa her që je për raste dhe i duke se është në gjëndje të korë fitore në fush betej, Hormuzani e thyën të marveshjen dhe i sulmonte të muslimanët të pasi e humbi dhe një her luftën në fush betej, u të rojgjë dhe kështjelën e fortifikuar mirë të qytetit Tuster, të cilin e rrethuan nga të gjitha anët muslimanët. Këtë her pasi e humbi dhe një her luftën në fush betej, u të rojgjë e fortifikuar mirë të qytetit Tuster, të cilin e rrethuan nga të gjitha anët muslimanët. Thirjes e tyre për të dorzuar, ju ka nësë me guzimë. Me vete kam një qinë që dhe pasha zotin, nuk do të ma afrojnë gjallë derisa në gjdo njërën për tyre, të godas në do njërin për jush. E ju e dini se sa i shkathët jam në hedhin e shigjetave. Qfar do bje do të keni pre meje kur të më kap një robë, pasi t'ju vras ose t'ju plagoz një qinë nga ushtarët tuaj. Ata e pyetën, A deri qfar kërkojnë që të dërzoesh? E kjo përgjish. Kërkoj që të më dërgoni të gjallë dhe të shëndosh të halifja juaj o Meri e a i letë më gjykoj si të doj. Ata ju përgjigjen, pajtohem i matë të kërkove. Pas i dëgjoj këta, e hodhi harkun e ti me shigjeta, zbriti nga kështila dhe u dërzua. Mandaj e lidhen duart edhe i përcolen nga një delegacion i përbër nga disa luftëtarë, e dërgua në Medine. Në balë të delegacionit ishin e Nes Bin Maliku, shërbëtori pegamberit Allahu Talej Selam dhe Anef Bin Kajsi, në zënë si Omer Bin Hatabit. Delegacioni unis duke nëzituar ashtë sa më shpetë të mbërri në Medine, me Hormuzanin dhe të lajmërojnë sunduesin e besim drejtve për fitore të fundit të ushtrisë muslimane. Me vete kishë një të pesë në plaçkës e luftës për arkën shtetërore dhe këtë traftarë që ta gjikojë omeri si pas dëshirës e ti, që e kishë këtyrë shumë herë marveshjet për mosulmimin. Kur ju afruan Medines, delegacioni undalë për ta përgatitur Hormuzanin që tja tregojnë masës muslimane. Këtu e veshën me petka e qëndisura me ardhë dhe argjent, në kokë i vun kurorën e stolisur me margaritar dhe gurtë të shmuar, dhe në dor i dhanë një bastun prej jarit të pastër të stolisur me margaritar. Po sa ju në Medine, përreth e filluan të mblidheshin njërës, bura, gra, pleqë të rinë, shikonin në robin, duko në manitur me veshën edhe stëllit e ti. Delegacioni u dretua së parin nga shtëpja o merit, e pasin nuk e gjetën aty e petën se kur ishte. Ju than se ka shkuar në xhami për tu takuar me një delegacion, prandaj u drejtuan atje, por edhe atje nuk e gjetën. Ndërsa po kërkonin Omerin, rreth tyre u tubuan edhe më shumë njerëz, kështu që u bënë një turm e madhe. Njëri prej fëmijëve që po luante pyeti: "Çfarë doni dhe kë po kërkoni?" Po shojim se po shkonin sa andej që a mos për kërkoni sunduesin e besim drejtve? A do jemi duke kërkuar?" Ju përgjigjën ata e fëmijët i treguan: "Ja ku është e mbështjel me palton e ti, po flej në cepin e djath të gjamis. Halifja, u meri radiallau anhu, kishkuar në gjamii për të pritur një delegacion nga kufa, e kure përcoli delegacionin, hoëshi palton, u mbështol, e vuri në kok, e u shtrit pushoj dhe e zuri gjumi. Delegacionin me Hurmuzanin u njiz dhe, dhe gjamis, te i gjithën duke fjetur në cepin e djath të gjamis. U erdi keq të azjojnë me njëherë kështu që së bashku me robin, u u Pasi Ormuzani nuk kupton të asë një fjalë nga rabishtja, nuk mund e asë të ndëron që një riu që po flinte në gjami të ishte dikush tjetër, po së të besim drejtve o hatapit. Me thënë të vërtetën, a edhe më park ishte gjuar për modestin omerit, Por nuk mund ta merrte me mend që sunduesi që kishte munduar sa herë bizantinët dhe kishte munduar mbretin e Persis, flen në skaj të xhamis për tok, pa shtroja, pa mbules, pa jastëk, dhe paroje personale. Hormuzani kur i pa njerëzit duke ndenjur të qetë, mendoj se si janë duke përgatitur për lutja apo janë duke pritur halifen. Tërkohën ishin duke pritur. A ne vbin si kërkonte, që të ketë qetësi dhe të mos bëjë zhrum që të mos zjojë halifja, sepse gjatë shëqërimi të gjatë me të, e din të mirë se rralë her gjatë natës në bjullë të sytë, duke marë parasyrë se tër natën, ose falet, ose mbështilet me paltën e ti dhe në terin e natës, kalon në përsokaqit e medinës, për të parë se si jetojnë në nështeta e si të ti. Mbajtje që ciz nga anefi, abiti i Hormuzanin, për u këthyën nga mugire bin shube, që e dinte, përsishtën dhe e pyeti, ku që është kënjëri që poflet? A ju përgjyqë, së ndu e si besim drejtve, omeri? Hormuzanin e abitur e pyeti, pse ky është omeri? Atër, ku e ka rojnë? E pyeti mugiren, dhe kjo thot, a i nuk ka kur farroje. A tërë duhet jetë pegamber, e përjët jo Hormuzani. Jo, jo, nuk është pegamber, për është pasu e si pegamberit Alejselam, me që pas Muhamedit Alejselam nuk ka më pegamber. Njerësit të mblidëshin edhe më shumë, e zhurma e lartë e zjoj o merin që kur ungrit, u abit dhe përjët jo pse ka shumë njerës. Kur shikoj pak më mirë, dhe pa princin persian në kuror në kokë që i shkëlqenin margaritaret në dritën e djelit dhe me bastunin e ti në dorë nga shkëlqimit të cilit nuk mund të shikonte. Duke shikuar pak më mirë o meri e pëti. Ky është hormuzani? Ata ju përgjigjen. Po, së ndu e si besim drejtve. Mandaj filloj të tamas me shikim veshin e ti të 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 zbukuruar prej ari dhe argjendi, e duke u këtyr kokën në anën e kundër të të ti, i tha, Kërkoj strejim të Allahu për zjarit dhe gjenemit. Falemderimi që ofta Allah që e detyroj këtë dhe atë si ky, ta ulin kokën para fuqisë e islamit. Mëndaj tha. O musliman, mba një fort pas kësaj feje dhe pasoni rrugën e pegamberit Allah të lejë selam. Mos lejoni që t'ju mashtroj kjo dynja e reshme. Nuk ka mashtrimet ma se kjo. Kur mbaroj dhe tha ato që pat për të thënë, a ne binkajsi e njoftoj për fitoret të më të fundit muslimanëve dhe plaçkën e pasur të luftës e cila kishte në duart e tyre. Mandai tha: O sunduesi besim besimdrejtve, Hormuzani na udhëzoa dhe kërkoi që ta gjukosh ti, prandaj ta kemi sjell nëse dëshiron të bisedosh me të. Jo, nuk do të bisedoj me të derisa të ia heqin këtë veshje, e cila tregon vetvetiu për kryelartsin dhe mendimin masin e ti. Mandaja hoqin petkat, ja hoqin kurorën ja morën prej dore bastunin e artë dhe e veshën me petka të thjeshta. Pre pëllhure të zakonshme, sa për të ambulluar trupin. Atërë e omeri ju dretua dhe pëti. O oh, horë më të regosi i përjetove pasojët e trahtis tënde dhe dënimin në allaut që të goditi. Horë i tha me për ullje. O oh, edhe për a islamit kemi jetuar njëri pran tjetrit. Edhe atërë, kure edhe ju, edhe ne ishim idhujtar dhujtarë dhe kura allahu, nuk kisht as në nën tua as në nën ton, edhe atër kemi luftuar dhe ju kemi mundur. Mirë po sot, pas i kini prenuar islamin dhe Allah është në nën tuaj, i një bërë më të fuqishëm dhe në kini mundur. Omer ju përgjishë, është të vërte që në kini mundur, është tu si që the. Por, në kini mundur sepse ju ishi të pajtuar e në ishim të ndarë dhe në ngrindje mes nesh. Mëndaj e shikoj ashë për dhe pëti. O hur më thuaj tani, Pse e thyeva aq herë marrveshjen e nënshkruar dhe çdo herë na mështroje. Nuk guxoj ta tregoj se kam frikë që do të më vrasësh. U përgjigj. E Omer i tha: Mos u frikso. Nuk do të ndodha asgjë derisa të na tregosh. Kur e dëgjoj se çfarë i premtoi Omeri, Hormuzani u qetësua pak dhe u lut. Jam i etur dhe nuk mund të flas derisa të pi ujë. E Omeri urdhëroi që sjellin ujë për të pirë. Kur ja sollën ujin në një ibrik balte, e shikoi atë dhe i tha: më mirë të vdes për jetje se sa të pi ujë prej saj. E Omeri urdhëroi të sjellin ujin në enë që ai donte. Kur ia sollën prap ujin, e mori enën dhe filloi të dridhet. Omeri e pyeti: "Ç'ke pse friksohesh?" E ju përgjigj: "Kam frikë se do të më vrasësh kur të pi këtë ujë." Omeri tha: "Mos u frikso. Askush nuk do të bëjë gjë derisa të pish këtë ujë." Kur i dëgjoi këtë fjalë prej Omerit, Hormuzani e ktheu enën dhe derdhi ujin. Omeri urdhëroi që ti sillnin prap ujë dhe mos preki derisa ta pij ujin. Hormuzani tha: "Jo, nuk më duhet më ujë." Uji në kërkoi që nëpërmjet ti ti siguroj vetes mbrojtje. Çfarë mbrojtje? E pyeti jo Omeri dhe shtoi: "Tani në vend do të vras. Jo, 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 nuk mund të më vrasësh. Jo, jo, nuk mund të më vrasësh, sepse ti dhe mbrojtje." U përgjigj Hormuzani. Po gënjen, u përgjigjë Omeri ose ndu e si besim drejtve nuk pëgënjen, të vërtetën tha sepse ti pak më parë, i sigurove mbrojtjen, i tha Omeri, i tha Omeri të Enes Bin Maliku, që tër ishte i pranishëm aty. Mirë për ty Enes shpo thua, si do t'i garantoj më brojtjen ati që i kam bytur vëlezrit e tu, Bera Bin Malikun dhe Medjë Bin Thaurin, e për e tjo Omeri. Nga dalë, më nga dalë, e lutë Enesi dhe i tha, Pak më pari, the, mos ki frik, Mos u frikso as gjë keqe nuk do ndodh derisa të pish të ujitha. Fjalët e Nesit i vërtetoi edhe Anefi. Edhe të tjerët që ishin të pranishëm vërtetuan se sunduesi besim drejtëve në këtë mënyrë e mori në mbrojtjen e tij Hormuzanin. Omer i hidhuruar e shikoi Hormuzanin dhe i tha: "Më mashtrove. E un pash nuk mund t'ja lejoj vetes që të më mashtroj dikush tjetër pos muslimanit." Kështu Hormuzani deklaroi se e prano Islamin pasë cilës Omer i urdhëroj të jepën dhurat 2.000 dërhem. Omer në mundon të dhe mëteja joj që persianët posa ja jepë i rasti i thyenin në regullat e marveshjet. Me dashiren që ti provoj se pse e bëjnë këtë, thyri një delegacion që soldi Hurmuzanin dhe i pyeti. Më të rëgonit të drejten. A mos po i shqetsojnë muslimanët, jo muslimanët edhe silën keq me ta, e këta i thyen marveshjet e lidhura? Jo, së ndu e si besim drejtve. Nuk kemi dëgjuaj që ndonjë musliman të jetë cilur keq me ta. Ta thyën premtimin e dhën apo t'i trahtojnë në ndonjë mënyrë. U përgjigjën ata. Atërë pëse po këthejën kundra jushe dhe për po ju trahtojnë. Edhe pëse keni lidur marveshje me ta sa her që jepet rasti trasti, ata përsëri, përsëri e përsëri e prishin këtë gjë. I pyeti jo meri. Delegacioni prapu përpoqë të bindë me të njëtën argument, por Romeri nuk ishte i sigurt dhe më tej se punët që ndrojnë ashtu si i paraqiten ata. Ane bin Kaisi u ngrit dhe tha: "O sunduesi besim drejtve, vazhdoi ja Anefi. Ti vetë na ke ndaluar të shkojmë në përvendet ku jetojnë vetëm persianët. Na ka urdhëruar që të kufizohemi në lëvizjet tona vetëm në rajonet tona dhe qytetet e tyre në të cilat jetojmë. Derisa persianët e kanë mbretin e tyre dhe ai është gjallë, Ata do ta nxisin kryengritjen për fshatarëve dhe kështillave të tyre. Dhe do të përpiqen që t'na dëbojnë nga vendi i tyre, dhe jo vetëm kaq. Sa herë që do të jepet rasti, ata do të lidhin marrveshjen me ne. O sunduesi besim drejtve. Unë mendoj se në një shtet nuk mund të sundoj. M... Unë mendoj se në një shtet nuk mund të sundoj me sukses dy sundues njëkohësisht. Prandaj njëri prej tyre duhet mund të etrin dhe të dëboi përgjithmonë. O sunduesi besim drejtve. Si kur të në lejojë që nga të gjithë anët të atundim shtetin e tyre dhe së bashku me mbretin e tyre të shkaterojmë mbretërin e tyre, jam i sigur se do të shërënjosim edhe këto kryengritje, sepse ata do t'i humbim shpresat në këthimin e mbretërisë vetë dhe nuk do të t'mereshin më me kryengritje. Kur më roj, omer ju kujtua pak pas të e tha. Dëvërtetën tha, nefi dhe mi hapi i sytë para problemin që më mundon të kashko të lidhur me këtë popull. Qëfar mund të thuet tjetër gjë në fund të këti të regjimi vetëm se kjo idea e nefit, rezultoj me larkëpamsi në hapat e mëteshëm, të cilat më vonë me vitet e tëra, në përgjësi do të përvetsoj rjedhën e historisë dhe do t'inderoj në themel mardhenjet e derjateshme në dhe shteteve të reja që pushtoheshin.